Vëllezrit Karamazov nga Fjodor Dostojevski, vëllimi i dytë, në letërsin klasike në Radio Ngjallja. Prokurori e kapi në fjalë Mitjen. Atëherë filloi diçka krejt e papritur dhe e habitshme për Mitjen. Ai kur, madje, as para një minute nuk e kishte përfytyruar që dikush mund të sillej kështu me ta, me Mitja Karamazovin. Mbi të gjitha kjo ishte diçka shumë poshtëruese për ta, ndërsa nga ana e tyre, arrogancë dhe përbuzje ndaj tij. Nuk mjaftonte të hiqte redingotën, por duhej t'i hiqte të gjitha. Dhe kjo nuk ishte një kërkesë, por një urdhër. Këtë ai e kuptoi mirë. Nga krenaria dhe përbuzja, ai u nënshtrua plotësisht, pa thënë asnjë fjalë. Prapa perdes, përveç prokurorit dhe hetuesit, hynë edhe disa muzhik, sigurisht për forcë, mendoi Mitja, por ndoshta edhe për ndonjë gjë tjetër. Edhe këmishën duhet ta heq, pyeti ai. Por Nikolaj Parfenoviçi nuk ju përgjigj. Ai dhe prokurori ishin shumë të zënë me kontrollin e redingotës, të pantallonave, të jelekut, të kapeles, dhe si kthyen përgjigje fare. Çfarë njerëzish, nuk tregojnë as mirësjellje formale elementare, mendoi Mitja. Po ju pyes për herë të dytë, duhet ta heq këmishën apo jo? Mos u shqetësoni, do t'ju themi ne, u përgjigj Parfenoviçi. Të paktën, ju duk Mitjes se ju përgjigj me një ton prej jeprori. Ndërkaq, prokurori dhe hetuesi po konsultoheshin me gjysmë zëri. Në redingot, veçanërisht në anën e majt nga mbrapa, u gjetën njolla të mëdha gjaku të mpiksura dhe akoma të pathara mirë, po ashtu edhe në pantallona. Nikolaj Parfenoviçi me duart e veta në prani të policëve, kontrolloi jakat, mëngët, manshetat, tegelat e redingotës dhe të pantallonave, sigurisht kërkonte aparat. Ata madje nuk jafshehen Mitjes dyshimin se ai mund t'i kishte qepur parat diku në rroba. Po sillen tamam si me një vjedhës ordiner dhe jo si me një oficer, murmuriti ai me vete. Hetuesit këmbenin mendimet me njëri tjetri në sy të tij, fare hapur. Për shembull, sekretari, i cili gjithashtu vërtitej prapa perdes, i tërhoqi vëmendje Nikolaj Parfenoviçit tek kapela. Ju kujtohet Gridenka, sekretari, i tha ai, në verë shkoi për të marrë rrogat e gjithë sekretarisë dhe kur u kthye, tha se i kishte humbur, sepse kishte qenë i dehur. Po si mendoni ju, ku i gjetën? Në astarin e kapeles, i kishte mbështjell kartmonedhat 100 rubëlshe në formë tubash të vegjël dhe i kishte qepur aty. Prisni pak, thirri Nikolaj Parfenoviçi kur pa që manshetaja e mëngës së majtë e këmishës e kthyer nga brenda ishte me gjak. Më falni, po ky gjak është? Po gjak, tha Mitja. Gjaku i kujt? Pse e keni kthyer mëngën për brenda? Mitja u tregoi si e kishte njollosur me gjak mëngën kur po merrej me Grigorin dhe pastaj tek Perhotini e kishte përveshur kur po lante duart. Na duhet ta marrim edhe këmishën, është shumë e rëndësishme si provë materiale. Mitja u skuq. I hipi gjakun kokë. Po mua lakurish do të më lini, bërtiti Mitja. Mos u shqetësoni, do të ndreqim këtë punë, por tani ju lutem hiqni pak dhe çorapet. Po bëni shaka, vërtet është kaq e domosdoshme? S'kemi kohë për shaka, tha me një ton të vrazh Nikolaj Parfenoviçi. Po mirë, duhet patjetër, unë, murmuriti Mitja, ul në krevat dhe filloi të hiqte çorapet. Ai u ndje shumë keq. Të gjithë janë të veshur, ndërsa ai i zhveshur dhe për çudi, papritur e ndjeu veten fajtor para tyre. Ai sikur e pranoi se qëndronte më poshtë nga të gjithë ata dhe se ata e kishin plotësisht të drejtë për buznin. Nëse do të ishin të gjithë të zhveshur, s'do të ishte ndonjë gjë, por kur njëri është i zhveshur dhe të gjithë të tjerët e shikojnë, është turp i madh. Kjo nuk i hiqej nga mendja. Tamam si në ëndër, sepse vetëm në ëndër nga një herë shoh veten kaq të poshtëruar. Por heqja e çorapeve ishte një torturë më vete, i kishte shumë të pista, madje të brendshme dhe tani po ja shikonin të gjithë. Por më e keqja ishte se atij vet nuk i pëlqenin këmbët e veta. Gjithë jetën i dukeshin të shëmtuara dy gishtat e mëdhenj të dy e këmbëve. Nga turpi, ai u bë qëllimisht më arrogant, me një lëvizje të jetë nervoze e hoqi vetë këmishën. Uluni këtu, mund të merrni batanien nga krevati dhe mbështilluni, ndërsa unë do të merrem me këto. Të gjitha rrobat u treguan policëve, formuluan aktin e kontrollit dhe më në fund Nikolaj Parfenoviçi doli, ndërsa rrobat i nxorën pas tij. Doli që prapa perdes edhe i polic Kirilloviçi. Mitja mbeti vetëm me policët, të cilët
qëndroni në heshtje dhe nuk ja hiqni në sytë. Mitja u mbështoll në batanie, kishte ftoht, këmbët i mbetën jashtë, sado që u përpoqta të rihiqte batanien për t'i mbuluar. Nikolaj Parfenoviçi po vonoi shumë, po më trajton si qen, kërcëlliti dhëmbët Mitja. Edhe ky dreq prokuror i iku, ndoshta nga neveria, i vinte pështirë të më shihte. Mitja mendonte se diku aty po i kontrollonin rrobat e tij dhe do t'ia kthenin shpejt. Por ai u indinjua shumë kur u kthye Nikolaj Parfenoviçi me ca rroba të reja, të cilat i mbante një muzhik. Ja ku i keni rrobat? Zoti Kalganov sakrifikoi duke i dhënë vetat edhe këtë këmishë të pastër. Për fat të mirë i kishte pasur në valixhe, ndërsa ndërresat e brendshme dhe çorapet mund të mbani tuajat. Mitja po zjente nga inati. Nuk i dua rrobat e të tjerëve, më jepni të miat, është e pamundur. Më jepni të miat, në djalëve i Kalganovi dhe rrobat e tij. U përpoqën shumë t'ia mbushnin mendjen dhe më në fund e qetësuan disi. I thanë se rrobat e tij, nga që kishin njolla gjaku, duhej të përfshiheshin në provat materiale. Ata nuk kishin të drejtë t'ia kthenin atij sepse nuk dihej se si do të përfundonte çështja. Më në fund, Mitja u bind në një farë mënyre, heshti dhe filloi të vishej. Duke u veshur ai vuri re se rrobat e Kalganovit ishin të shtrenjta, por ai duke qesharak sepse ishin tepër të ngushta për trupin e tij. Po pse dordolec Misri do bëhem unë këtu për kënaqësinë tuaj? Dreqi e mori, nuk e mbërthej dot. Kini mirësinë t'i thoni zotit Kalganov se nuk ja kërkova unë rrobat dhe se mua më kanë bërë si klon. Në djalë të vej me gjithë të keqardhjen e tij, po tani ku do të shkoj apo do të rri këtu? Atij i than të shkonte në atë dhomën ku Mitja doli, i vrenjtur nga inati, duke u përpjekur të mos vështronte asnjëri. Me ato rroba i dukej vetja krejt i poshtruar, madje edhe para atyre policëve, edhe para Trifon Borisovicit, fytyra e të cilit papritur u shfaq në derë dhe u zhduk menjëherë. Vjen të bëj se hir, mendoi Mitja. Ai ul në vendin e mëparshëm, kishte një ndjenjë ankthi të frikshëm, i dukej vetja në gjendje anormale. E po tani do të filloni të më rrihni me rip, si u ka mbetur gjë tjetër, ju drejtua Mitja prokurorit. Ai nuk u kthye fare nga Nikolaj Parfenoviçi, s'donte as të fliste me ta. U a kishte ngulur sytë çorapeve të mia, madje i poshtri urdhëroi t'i ktheni në mbrapsht. E bëri me qëllim që të shikonin të tjerët sa të pista i kisha ndërresat. Tani do të na duhet të kalojmë në pyetjen e dëshmitarëve, tha Nikolaj Parfenoviçi si duke ju përgjigjur pyetjes së Mitjes. Po po, tha mendueshëm prokurori, sikur po përpiqej të kuptonte diçka të rëndësishme. Ne Dimitri Fjodorovich bëm gjithçka mundëm në interesin tuaj. Por pas refuzimit tuaj kategorik për të na sqaruar në lidhje me origjinën e parave që ju kishit, në këtë moment, çfarë guri është ai unazës suaj, ndërpreu Mitja si duke u shkëputur nga mendimet e tij dhe duke e treguar me gisht njërën nga tri unazat e mëdha që zbukuronin dorën e djathtë të Nikolaj Parfenoviçit. I unazës sime? Po po, ajo në gishtin e mezit, guri me damar. Çfarë guri është ai, këmbëngulli Mitja si një fëmijë kokfort. Topazi sfumuar, buzëqeshi Nikolaj Parfenoviçi, mund ta heq nëse doni ta shikoni. Jo, mos e hiqni. Mos e hiqni, s'ka nevojë. Hej, dreq, zotrin, juve më sakatuat shpirtin. Mos vallë ju menduat se unë do ta fshihja nga ju, nëse unë vërtet e kisha vrarë ti mat, të dredhoja, të gënjeja, të fshihesha? Jo, nuk është i tillë Dimitri Karamazovi. Ai nuk do ta duronte këtë dhe ju betohem, nëse do të isha fajtor. Nuk do të prisja ardhjen tuaj dhe as lindjen e diellit siç e kisha ndërmend më parë, do t'ja kisha hequr vetes para se të zbardhte dita. E ndjej këtë tani brenda vetes. Gjatë 20 vjetëve të jetës sime nuk kam mësuar kaq sa këtë natë të mallkuar. Po pse kështu do të isha unë në këtë kohë duke ndënjur me ju? Kështu do të flisja. Kështu do të lëvizja. Kështu do t'ju vështroja juve dhe botën. Nëse unë me të vërtetë do të kisha vrarë babain tim, ndërkohë që dhe vrasja padashi e Grigorit më ka torturuar gjithë natën, jo nga frika, jo vetëm nga frika e dënimit tuaj, po nga turpi. Dhe ju doni që ju, që sharakve si ju, që nuk shikoni asgjë, që nuk besoni në asgjë, që talleni me mua, t'ju zbuloj dhe një poshtërsi tjetër timen, një turp tjetër, edhe sikur kjo të më shpëtonte nga akuza? Jo, zotrinj, më mirë në internim, më mirë në burg. Babai ne ka vrarë dhe ka vjedhur ai që ka hapur derën dhe ka hyrë brenda tek ai. Kush është ai kjo po më mundon? Për këtë po vras mendjen, por ai nuk është Dimitri Karamazov, dijeni mirë këtë. Kjo është gjithçka që mund t'ju them. Mjaft tani, mos më qepni kot. Më internoni, më vrisni, mos më shkatroni nervat me unë mbarova, thërrisni dëshmitarët tuaj. Mitja e përfundoi monologun e vet të papritur. Tamam sikur kishte vendosur vërtet të mos fliste më. Prokurori po e ndiqte gjithkohon dhe sapo heshti,
A i filloi me një ton shumë të qetë të ftohtë, si të thoshte një gjë shumë të thjeshtë. Pikërisht në lidhje me atë derën e hapur që ju sapo e përmendët, ne mund të bëjmë të ditur juve një dëshmi jashtëzakonisht interesante për ju dhe për ne. Plaku Grigor Vasiljevi, plagosur për jush, pasi erdhi në vete, na tregoi se në kohën kur ai doli në hajat dhe dëgjoi zhurm në kopsht, vendosi të kalonte nga deriçka e cila ishte e hapur. Kur hyri në kopsht, para se t'ju shihte juve duke u larguar me vrap nga dritarja e hapur e dhomës së babait tuaj, Grigori e pa vërtet dritaren të hapur. Por pa njëkohësisht shumë afër vetes të hapur krah për krah dhe derën për të cilën ju deklaruat se gjatë kohës që ju ishit në kopsht, ishte vazhdimisht e mbyllur. Nuk ju afshe që vetë Grigor Vasiljev dëshmon me bindje se ju duhet keni dalë nga jo derë, me gjithë sa i nuk ju ka parë me sytë tij në atë moment. A ju ka parë nga largë, në mes të kopshtit, kur po vraponit në drejtim të murit. Pa mbaruar fjalën prokurori, Mitja kërceu nga karrigja. Gjepura, gënjeshtër e paturpshme, ai s'ka mundur të shikonte derën të hapur, sepse në atë kohë ka qenë mbyllur, ai gënjen. E quaj për detyrë të përsërisë, deponimi i tij ishte kategorik dhe sa ai ishte këmbëngulës. Po unë vetë kam pyetur disa herë, po Nikolaj Parfenoviçi. S'është e vërtet. Është një shpifje e ulët për mua ose halucinacioni një të çmenduri, vazhdonte të bërtiste Mitja. Me siguri ati është bërë në gjendje klapije për shkak të plagës, të gjakut. Po, por ai e ka vënë re derën e hapur më parë kur ka hyrë në kopsht, dhe jo kur është përmendur nga plagosja. Nuk është e vërtet. Nuk mund të ketë qenë kështu. Ai shpif për mua nga ligësia. Ai nuk mund ta shikonte, unë nuk kam dalë nga dera, tha Mitja duke u marrë fryma. Prokurori u kthye nga Nikolaj Parfenoviçi dhe i tha atij me një ton urdhërues, tregojani. E njihni këtë? Nikolaj Parfenoviçi vuri në tavolinë një zarf mbi të cilin dukeshin akoma tribula. Zarfi ishte bosh dhe i grisur nga njëra anë. Mitja e vështronte gojë hapur. Ky është zarfi i babait. Pikërisht ai në të cilin ishin 3000 rublet dhe nëse atje ka një shënim zogëzës, ja 3000 i shikoni? Si ti shikojmë, ne nuk gjetëm paranë në të. Zarfi ishte bosh në dysheme, afër krevatit, pas perdes. Zotrinj, është Smerdjakovi, thirrja ime tërë forcën. Ai e ka vrarë, ai e ka vjedhur. Vetëm ai e dinte ku e kishte fshehur zarfin plaku. Ai është, tashmë është e qartë. Por dhe ju ishit në djeni për zarfin. E dinit se ai ishte në një stak. Asnjëherë se kam ditur. Unë se kam parë kurrë. Tani e shoh për herë të parë, kam dëgjuar për këtë zarf vetëm nga Smerdjakovi. Vetëm ai e dinte ku e kishte fshehur plaku, unë nuk e dija. Mitjes ju zufare fryma. Megjithatë ju vetë na that pak më parë se prindi juaj i ndjer e kishte vënë zarfin në një stak. Pra ju e dini se ku ishte. Pikërisht kështu e kemi shkruar, po oj Nikolaj Parfenoviçi. Gjepura broçkulla nuk e dija fare që ishte në një stak, madje ndoshta jo në një stak, unë thash ashtu kot në një stak, po Smerdjakovi çfarë thot? A e pyetët atë për zarfin? Unë qëllimisht gënjeva për vete. Gënjeva pa e ditur se ishte në një stak dhe ju tani e dini, më shpëtoi nga goja dhe ja gënjeva. Por në fakt këtë e dinte vetëm Smerdjakovi dhe askush tjetër. Ai as mua s'më ka treguar ku ishte zarfi. Patyshim që ai e ka vrarë, kjo tashmë është e qartë si drita e diellit, thirrja i duke u nxehur gjithnjë më shumë pas çdo fjale. Dëgjomni dhe arrestojeni më njëherë, sa më shpejt. Ai e ka vrarë kur un po largohesha dhe kur Grigori mbeti i plagosur. Ai ka dhënë shenjat dhe babai ka hapur derën. Vetëm ai dinte shenjat. Përndryshe babai s'do ta hapte derën. Ju përsëri harroni se dera ishte e hapur dhe kur ju ndodheshit në kopsht. Pra s'kishte nevojë për kurfar shenjash. Dera, murmuriti Mitja dhe anguli syt prokurorit. Ai raskapitur u lëshua përsëri në karrige. Të gjithë heshtën. Po dera, fantazma. Zoti që nga kundër meje, klithja i, me syt e ulur, krejti për humbur. Ja pra e shikoni, tha prokurori me ton autoritar. Gjykoni vetë, tani Dimitri Fjodorovic. Nga njëra anë deponimi që në mbërthen ne dhe ju, se dera ishte e hapur. Nga ana tjetër, heshtja ju e kokfort, në lidhje me origjinën e shumës së parave, në duar tuaja, ndërkohë që vetëm 3 orë më parë, si pas fjalëve tuaja, keni lëng peng pistoletat për 10 rubla. Duke gjykuar mbi të gjitha këto, vendosni vetë ku duhet të qëndrojmë ne, kujt i besojmë, dhe mos na quani njerëz cinik, të ftohtë dhe ironik, njerëz që s'ja në gjendje t'i besojnë ndjenjave fisnike të shpirtit. Përpiquni të vijeni sa do pak në pozitën tonë.
Mitja ne pushtoi një emocioni papërshkueshëm. Ai u bë dy liverdh. Mirë. Do t'ju tregoj të fshehtën time, do t'ju tregoj ku i mor aparat. Do t'a zbuloj turpin tim, që të mos akuzohemi. Pastaj as ju, as unë. Më besoni Dimitri Fjodorovic, tha me një zëtë gëzueshëm Nikolaj Parvenovici. Çdo pranimi juaj, i sinqertë dhe i plot, do të lehtëson dhe shumë pozitën tuaj. Por prokurori i bëri shenjë duke e preku në gjuhë, dhe i heshti. Në fakt Mitja, as që po dëgjonte. Ndoqët, vëlezrit Karamazov nga Fjodor Dostojevski, në letërsin klasike në Radio Ngjallja.